السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. माँ बाप बाज़ दफ़ा तो nga një herë prindërit qortojnë fëmijët e tyre për ndonjë gabim dhe i ndeshkojnë rënd, ndërsa ka edhe të tillë që u injorojnë gabimet aq shumë saqë fëmijët nuk mund të dallojnë të mirën dhe të keqen, gjë që ndikon negativisht në formimin dhe edukimin e tyre. Qortime, vretje dhe ndërhyrjet edhe në çështjet shumë të vogla u ngjall fëmijëve frymën e rebelizmit, madje kur hyn në një farë mosh, ata nuk respektojnë edhe fjalën e drejtë. Po kështu, siç kam theksuar, e mbrojtja e tyre e pa drejtë dhe përkrahja e pa kushtëzuar gjithashtu sjell pasoja të hidhura në zhvillimin e tyre. Sidomos ata fëmijë të ledhatuar që hyjnë në moshën e pubertetit, prishen dhe shthuren nga sjellja e prindërve dhe veçanërisht të baballarëve të tyre. Në këtë moshë, prindërit duhet të flasin me fëmijët e tyre për çdo çështje me argumente dhe veçanërisht në kohën në të cilën po jetojmë, ku fëmijët nuk ndikohen vetëm nga një ambient i mbyllur, por influencohen nga ndikesa e mbar vendit, madje e mbar botës. Në këtë situatë, baballarët duhet të veprojnë me shumë kujdes në edukimin e fëmijëve të tyre. Ata duhet të dinë se ku duhet të veprojnë me butësi dhe ku duhet të shfaqin reptësi. Pra, kjo është përgjegjësia e baballarëve dhe nuk duhet lënë vetëm për nënat. Pra, kjo përgjegjësi nuk duhet lënë vetëm për nënat. Duke treguar metodën e edukimit të Mesihut të premtuar alayhis salam, Hazrat Kalifi Dyut, Hazrat Musleh Maudi radhiyallahu anhu, ka cituar një ngjarje të fëmirisë së tij. Ai tregon se Allah i lartësuar ka krijuar botën shtatëzore për qëllime të ndryshme. Disa gjallësat janë aq të bukura
saqë vetëm pamja e tyre i fal kënaqësi shikuesit, ndërsa ka disa zogjë që cëcërojnë këndshëm, disa kafshë të imta shërbejnë si ushqim për njeriu, ndërsa ka sosh që i forcojnë imunitetin të cëmurit. Pra, ka edhe të tjera që i forcojnë imunitetin të cëmurit. Megjithatë, nuk duhet konsumuar asnjë gjallëse nga bota shtatëzore vetëm duke u bazuar te parimet e halalit. Pra, sipas parimeve të Islamit, për ushqime që janë të lejuara apo ato që janë të ndaluara. Për shembull, mundet që mishi e një kafshë nuk i sjell asnjë dëm njeriu, pra që të mos jetë i dëmshëm për njeriu, por ajo kafshë shërben për të eliminuar insektet që u shkaktojnë sëmundje njeriu apo prodhimit bujqësor. Po kështu janë disa zogjë që edhe pse janë halal për njeriu, por gjuajtja e tyre është e ndaluar nga shteti sepse shërbejnë për të zhdukur insektet e dëmshme për bujqësinë. Pra, edhe pse mund të jenë halal dhe mishi i tyre është konsideruar i pastër, por duke parë dobitë e tyre për njerëzimin, mishi i tyre më nuk mbetet i pëlqyeshëm. Pra, në këtë rast duhet marrë në konsiderat dobin që sjell ajo. A duhet të sakrifikohet dobia kolektive për interesin personal apo të veprohet anasjelltas, sepse konsumimi u mohon të tjerëve dobitë e saj. Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon se këtë mësim e kisha marrë qysh në fëmijëri. Një herë në fëmijërinë time kisha dalë për gjueti dhe kisha zënë një papagall. Mesih premtullah selam kur më pa më tha: "Mahmud, sigurisht mishi i papagallit nuk është haram, por Allah lartësuar nuk ka krijuar çdo gjallës për të ngrënë. Disa kafshë të bukura janë për të parë, që kënaqin syt, ndërsa disa të tjera kanë zë të hollë dhe të këndshëm që kënaqin vishët. Pra, Allahu i Madhërisëm ka krijuar mirësitë për çdo shqisë të njeriu. Pra, ka krijuar kënaqësi për çdo shqisë të njeriu dhe nuk duhet t'i rëmbejmë ato e t'i japim gjithçka të shijuarit. Pra, nuk duhet t'i rëmbejmë të gjitha ato shqisa, ato kënaqësi dhe t'i japim gjithçka shqisës të shijuarit. Shiko sa i bukur është papagalli dhe ka një bukuri magjepse kur duket në pemë. Pra, shikoni se kjo mënyrë e edukimit të shëmbreslënëse që jo vetëm ndikon thellë në zemër, por sqaron edhe porosin hyjnore se duhet të veproni me kujdes kur hani nga ato që janë të lejueshme dhe janë tayyib, pra janë të pastra. Për kufizimi i fjalës tayyib ndryshon në varësi të kontekstit. Prandaj ato kafshë apo zogjë që shërben për qëllime të dobishme dhe shfrytëzohen për ato punë, ato edhe pse mund të jenë të lejueshme, por nuk mund të jenë tayyib, pra të pëlqyeshme, sepse dobia e tyre për punë të tjera është më e madhe se sa dobia që mund të përfitohet nga mishi i tyre. Mesihu premtore alayhis salam kishte ardhur në botë për t'i larguar bidatet, domethënë shtesat në fe, apo sajesat e trillimit në fe. Pra, Mesihu premtore salam kishte ardhur në botë për t'i larguar bidatet dhe bestytnit. Derisa i vet ishte ngarkuar me një mision aq të madh, atëherë si mundet që ai të vepronte diçka që linte hapësirë për bidat? Hazret Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka rafyer se Mesihu premtullah selam kishte lejuar të bëhej fotografia e tij, por kur mori
një kartolin që përmbante fotografinë e tij, ai nuk e lejoi dhe nuk e pëlqeu. Madje porositi xhamatin e tij që askush të mos blinte atë. Si rezultat, askush nuk guxoi të prodhonte një gjë të tillë, ndërsa thot Huzuri që ndërsa në Twitter edhe në WhatsApp kam parë se disa persona po shpërndajnë imazhin e kësaj kartoline të vjetër, të cilën me siguri duhet të kenë gjetur në arkivën e tyre të vjetër apo në librarinë e librave të vjetër. Le të dihet se kjo është mënyra e gabuar që duhet ndaluar. Mesihu i premtuar selam kishte lejuar të bëhej fotografia e tij sepse ata që jetonin në vende të largëta dhe veçanërisht evropianët janë të aftë të dallojnë fytyrën dhe mundet që duke parë fotografinë e tij ata të gjenin të vërtetën. Por kur vreti se disa persona donin të bënin tregti duke shtypur fotografinë e tij në kartolinë dhe ai parandjeu rrezikun e përhapjes së bidatit dhe e ndaloi rreptësisht, madje në disa raste porositi për të zhdukur ato, për të shkatruar ato foto, ato kartolina. Këtu dua të tërheq vëmendje edhe atyre personave të cilat i përdorin fotografitë si mënyrë tregtie dhe vënë çmime të larta për to. Disa e kanë kthyer foton e Mesihut të premtuar selam me ngjyrë, edhe pse të gjitha fotot e tij kanë qenë bardhëzi. Ky veprim është gjithashtu i gabuar, nga i cili duhet distancuar plotësisht. E njëjta gjë vlen edhe për fotot e kalifëve. Njëherë doli debati për kinemat dhe bioskopin në Shura, pra në mbledhjen e Këshillit të Xhamatit në praninë e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tha se nuk është e drejtë se kinemat apo bioskopët në vetvete janë mjete të dëmshme. Mesihu premtuar selam vet ka dëgjuar fonografin, madje ai shkroi një ilahie e cila u këndua, u incizua dhe më pas u dëgjua edhe nga banorët jo musliman të Kadianit nëpërmjet fonografit. Një varg i asaj vjershe është kështu: आवाज आ रही है ये फोनोग्राफ से, ढूंढो खुदा को दिल से न लाफो गजाफ से. Domethënë fonografi po lëshon këtë thirrje: kërkoni Zotin me gjithë zemër e jo vetëm me llafe dhe muhabete. Pra, kinemaja në vetvete nuk është e keqe. Njerëzit pyesin se a është gjuna vizita në kinema. Në fakt, kinemaja si vend nuk është i keq, ama janë shfaqjet e saj në këto kohë që janë të dëmshme për moralin. Nuk ka asnjë problem nëse filmi është plotësisht për qëllimin fetar apo edukativ dhe që nuk mban asnjë pjesë nga vulgariteti. Pra, nëse përdoret akterimi edhe për qëllime të përhapjes fetare, ajo bëhet e palejueshme. Ky sqarim duhet të shërbejë edhe atyre që sugjerojnë përfshirjen e muzikës në emisionet e mëtaas apo në radion e xhamatit Voice of Islam. Qëllimi i ardhjes së Mesihut të premtuar selam ishte pikërisht zhdukja e bidateve. Prandaj edhe ne duhet të përshtasim mendimin ton që të përputhet me qëllimin e ardhjes së tij. Padyshim, përdorimi i mjeteve të reja të teknologjisë as nuk është bidat e as nuk është haram, ama është keq përdorimi i tyre që i bën bidat. Disa persona sugjerojnë që nëse emisionet për me objektiv pra disa persona më sugjerojnë që nëse emisionet që kanë si objektiv për hapjen e xhamatit
dhe ose janë me përmbajtje edukative, nëse ato prodhohen si telenovel apo dram para me akterim, do të arrin të kenë më shumë influencë, më shumë shikueshmëri tek audienca. Ata le të dinë se nëse filloni me një gjë të gabuar apo lejoni një element të gabuar në emisionet tuaja, do të shikoni se shumë shpejt do të shfaqen qindra lloj bedatesh. Për të tjerët, mbase edhe recitimi i Kuranit me muzikë mund të jetë i lejueshëm. Por muslimani ahmedian duhet të shpallë xhihad kundër të gjitha bidateve. Ne duhet të bëjmë përpjekje të mëdha për të ruajtur prej këtyre. Para disa ditësh kisha lexuar një barsolet në një artikull në një gazetë, e cila tregon jo vetëm ignorancën e një dietari pra një hoxhe, por njëkohësisht shfaqet edhe mentalitetin e tyre. Ky gazetar shkruan se në një vend një këngëtare po këndonte në arabisht me muzikë, pra këndonte në gjuhën arabe, duke përdorur edhe elemente muzikore. Ndërsa hoxha e dëgjonte me ëndje duke vallëzuar me tinguet e saj dhe her pas here shprehe subhanallah, mashallah dhe Allahu akbar. Gazetari që e vazhgonte me habi hoxhën e pyeti: "I nderuar hoxh, pse po kënaqeni aq shumë nga kjo këngë?" Ai u përgjigj: "Pse, a nuk po sheh se sa bukur po këndua ka Kuranin ajo?" Duke folur për mjekët, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon se mjekët dhe veçanërisht ata të Indis gjatë trajtimit të pacientëve kujtojnë se vetëm ata janë të aftë për të shëruar ata dhe askush nuk ka nevojë të jap këshilla. Madje 99% e mjekëve indian e konsiderojnë fyerje të rënd këshillën e doktorit tjetër. Madje e konsiderojnë ndërhyrje të padrejtë. Duke folur për mjekun e tij, doktor Hashmatullah Sahib, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu thotë se në përvojën time ai është më i aftë dhe më i ditur. Por kjo nuk do të thotë se as ai nuk ka nevojë për konsultime. Në vitin 1918, kur u sëmura rënd, kam vepruar ashtu siç kishte zakon Hazrat Masihu premtuar selam. Unë merja ilaçe nga doktorët që përdorin mjekësinë moderne, si dhe nga mjekët popullor, sepse nuk dihet ilaçi i kujt sjell dobi. Edhe pse mjeku e kujton veten si Zot, por unë gjithmonë e konsideroj atë si një rob i thjeshtë. Edhe sot disa mjek i natosin përse pacienti kishte bërë vizitat e doktorit tjetër, pse është konsultuar me një doktor tjetër. Nga njëherë mjekët ambulant, pas një shkollim apo formim mjekësor, arrin të shërojnë pacientin me anë të disa recetave të dobishme. Aty ku dështojnë doktorët modern, hyjnë këta mjek popullor. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu tregon një ngjarje se Sayyid Ahmed Nur Sahibi nga Kabuli kishte marrë një plag në hund. Dhe ai ishte mjekuar në disa vende, përfshirë, pra kishte bërë vizita në disa vende, përfshirë edhe mi hospital në Lahore. Kishte bërë edhe grafi, por plag vetëm po i përketësohe. Përfundimisht shkoi në Peshawar te një berber dhe u shërua vetëm për 3 ditë, pra kishte marrë ilaç vetëm për 3 ditë, për 3 ditë edhe u shërua plotësisht. Në botë ka studiues dhe mjeshtër të tillë që kanë përvetësuar aftësi dhe mjeshtri të rrallë, dhe mjaft shkenca mund të burojnë nga njohuritë e tyre.
vendet e pazhvilluara kushtojnë shumë pak vëmendje për të ruajtur këto shkenca dhe këto njohuri, dhe si rrjedhoje nuk arrin të zhvillohen. Në vendin ton, berberet dhe mundësit, për ata që merren me sportin e mundjes, berberet dhe mundësit kanë njohuri të jashtëzakonshme për të mjekuar dëmtimet në eshtrat e gjymtyrëve. Ata kurojnë dhimbje të vjetra trupore dhe drejtojnë shtrembrimet e kockave. Sigurisht, ka edhe mashtrues që mund të thyen edhe gjymtyra të rregullta, por ata që janë mjeshtër në këtë drejtim duhet t'i kalojnë përvojën e tyre brezit të ri. Në kohën e vjetër, zetarët dhe mjeshtrit vepronin me kopratësi që të mos zbulohej mjeshtria e tyre. Dhe për këtë arsye, me kalimin e kohës, ato arte dhe zanate u zhduken plotësisht. Ndërsa evropianët reklamojnë dhe popularizojnë artin e tyre, shkencën e tyre, dhe në këtë mënyrë arrin të fitojnë më shumë. Disa ilaçe me patent vetëm pas kalimit të disa viteve prodhohen masivisht. Mesihu premtullahi selam kishte rrëfyer për një berber i cili dinte formulën e një melhemi, pra kishte shpikur një ilaç i cili shëronte edhe plagë të rënda. Njerëzit i vinin nga larg për shërimin. Dhe sa herë që djali i tij i ia pyeste formulën, ai i thoshte se nuk duhet të jenë njëkohësisht dy persona në botë që dinë të formulë. Prandaj unë do të ruaj atë dhe nuk do të tregoj. Më në fund berberi u plak dhe njëherë u sëmur keq. Djali i tha të atit se nuk dihet për këtë jetë dhe t'ia tregonte formulën. I ati u përgjigj që nëse ti kujton se jam në shtrat të vdekjes, atëherë ta tregoj formulën. Por pastaj tha, po sikur të bëhem mirë. Dhe kështu ai sërish u përmbajt dhe vetëm pas disa orësh u nda nga jeta. Djali i tij i shkret, edhe pse u mundua mjaft, nuk arriti dot të mësonte sekretin dhe ngeli i privuar për ti. Dhe kokfortësia e taatit e qoi në humbje edhe djalin. Kështu kopratësia gjithmonë shkakton rënje dhe poshtrim. Prandaj dia duhet shpërndar e jo të mbyllet. Nga njëherë kufizimi i dijes shkatron familjet e tëra. Këtu bëhe fjalë për përhapjen e atyre arteve dhe zanateve që janë të dobishme për zhvillimin njerëzor. Ndërsa për mendimin tim duhen ripërtëritur edhe ato dije që tashme janë të vdekura. Pra, në një anë, dia shkakton mendjemasi, ndërsa ndonjëherë nxit ignorancën dhe kopratësinë, gjërat që shpihen vetëm në dëm zhvillimin mendor të njeriut. Xhamati musliman Ahmedia duhet të shpallë një fushat kundër kësaj ignorance që ka mbërthyer shoqërinë e vendeve të pazhvilluara apo të atyre vendeve që janë në zhvillim. Natyra njerëzore është shumë e larmishme. Disa janë aq të përulur që binden me qiltërsi për çdo gjë, ndërsa ka edhe disa persona që kanë nxitim në natyrën e tyre. Ata edhe pse nuk janë dashakeq, por nguten të shprehen në një mënyrë që duket si kritik. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu rrëfen se në kohën e Mesihut të premtuar selam, një herë dy persona të cilët kishin natyra të tilla u gjendën bashkë. Mesihu premtuar selam kishte marrë shpallje të vazhdueshme për tërmete.
Me që ato fjalë ishin shumë të fuqishme dhe lajmëronin për tërmete të forta, Mesihu premtuar selam duke ju bindur fjalës së Zotit dhe duke respektuar atë, u vendos në fermën e tij. Ai ndonë se nuk u largua nga shtëpia e tij kur murtaja ishte në kulm dhe shfaroste fshatra të tëra, por pasi që mori shpallje lidhur me tërmete, ai vendosi të qëndronte në fermë pra të largohej nga shtëpia e tij. Mesihu premtuar selam u bëri thirrje edhe antarëve të tjerë që të vendoseshin në fermë. Kështu që disa persona vendosen çadra ndërsa të tjerët me një nxehtim bën disa kasolle prebalte. Ky tërmet kishte rënë më 4 prill të vitit 1905. Pra, disa persona pa e shurtuar mirë çështjen nguten për të hedhur kritika. Antarët duhet të ruhen nga kjo sjellje. Pra, huzuri kalifës qaron që kjo kritika është e pabazë se Mesihu premtuar selam ishte larguar nga shtëpia e tij nga frika e murtajas, sepse e vërteta është se ai gjatë gjithë kohës kur ishte përhapur murtaja, Mesihu premtuar selam ka qëndruar në shtëpinë e tij dhe është shpërngulur dhe është vendosur në fermën e tij vetëm atëherë kur ishte shpallur, ai kishte marrë shpallje për një tërmet të fuqishëm. Lidhur me hutben e shpallur, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka thënë se Mesihu premtuar selam kishte marrë një shpallje për Zotit se hutben e Bajramit ai do të mbante në gjuhën arabe. Pra, ati do t'i dhurohe dije për Allahu të lartësuar. Ai kur nuk kishte mbajtur asnjë fjalim në gjuhën arabe. Por, thot Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, se mbaj mend shumë mirë se kur erdhi ai, fytyra e tij rezatonte nur. Unë isha i vogël dhe nuk kuptoja asnjë fjalë të arabishtes, por rria përse hir dhe vazhgoja deri në fund pamjen e tij të mëxhepse. Duke treguar për rëndësinë e xhamisë Mubarak në Kadian, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka rrëfyer në ngjarje që është botuar edhe në gazetën Al Fadl. Disa antarë e pyetën se njoftimi që është ngjitur me hutben e shpallur, pra si shtohet që është botuar bashkë me hutben e shpallur, nuk qartëson se cila është xhamia Mubarak. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu kërkoi hutben e shpallur dhe lexoi para atyre atë njoftim dhe sqaroi se xhamia Mubarak është po ajo xhami që ndërtoi Mesihu premtuar selam. Ai gjithashtu tregoi se një herë u sëmur bashortja e Mesihut premtuar selam. Pra, nikosisht edhe e ama e Kalifit të Dyut radhiyallahu anhu. Dhe kjo sëmundje zgjati 40 ditë. Mesihu premtuar selam një herë tha: Allahu lartësuar më ka dhënë shpallje për këtë xhami. Mubarakun wa kullu amrin mubarakin yuj'alu fi. Domethënë bekuese dhe e bekuar. Dhe pra bekim dhënëse dhe e bekuar dhe çdo çështje është e bekuar që bëhet në të. Mesihu premtuar selam i tregoi shpalljen rreth kësaj xhamie dhe i tha bashortës së tij që të vinte bashkë me të deri në xhami, dhe Mesihu premtuar selam i dha asaj ilaç në xhami dhe pra për të pirë, dhe nuk kaluan as 2 orë që ajo u shërua plotësisht. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu u ka bërë porosi doktorëve që t'i shërbejnë besimit dhe të mundohen për këtë qëllim. Pra, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka porositur që doktorët t'i shërbejnë besimit dhe të mundohen për këtë qëllim, sepse të sëmurët janë më tepër të prirë për të pranuar të vërtetën.
pra të shërben besimit dhe të mundohen të bëjnë përpjekje për përhapjen e mesazhet e Islamit, sepse të sëmurët janë më të prirë për të pranuar të vërtetën. Një herë një doktor e pyeti mësuesin e Premtullah Selam se si mund të shërbente fesë. Dhe Mesiu i Premtullah Selam u përgjigj se duhet të bënte davet, pra thirrje të sëmurëve, pra të bënte të diskutonte për Islamin edhe të bënte thirrje të sëmurëve. Kjo është koha më optimale sepse zemra zbutet gjatë sëmundjes. Pra njeriu kur është i sëmur është më i përshtatshëm për të dëgjuar fjalën e Zotit, sepse zemra e tij është zbutur për shkak të sëmundjes, për shkak të vuajtjes. Edhe doktorët e sotëm duhet ta përvetësojnë këtë motiv. Sigurisht, ky synim dhe veprim përveç të mirave materiale do të sigurojë edhe pëlqimin dhe mirësinë e Allahut. Çështja e mbulesës dhe hijabit debatohet bujshëm në vendet perëndimore. Kjo çështje është gjithmonë në shënjestër të kritikave të forta, herë në emër të drejtave të gruas, ose për eradikimin e terrorizmit, apo thjesht për shkak të islamofobisë. Allahu i Lartësuar ka përmendur aspekte të ndryshme të hijabit në Kur'anin famlar, duke qartësuar rrethanat dhe dispozitat përkatëse të hijabit, siç del nga fjalët illa ma dhahara minha, domethënë përveç asaj që është e dukshme. Hazrat Kalifi II radhiyallahu anhu duke sqaruar këtë, ka cituar një thënie të Mesihut të Premtullahit selam. Dhe ai thot, thënie illa ma dhahara minha, që do thot ajo që shfaqet vetvetiu dhe e cila për arsye të ndryshme nuk mund të fshihet. Pra, bëhet fjalë për atë pjesë të trupit që për arsye të ndryshme nuk mund të fshihet, nuk mund të mbulohet. Kjo mund të detyrohet edhe nga aspekti i formës. Edhe gjatësia është një lloj bukurie, por ajo nuk mund të fshihet asesi. Prandaj sheriati nuk ndalon shfaqjen e saj. Kjo situatë mund të detyrohet edhe nga arsyet shëndetësore, kur gruaja për mjekimin duhet i tregojë doktorit pjesë të trupit të saj. Mesiu Premtullahit selam kishte thënë gjithashtu se sipas Kuranit, nëse doktori e porosit dikë që të mos mbulojë fytyrën e saj, dhe mbulimi i fytyrës mund t'i dëmtojë shëndetin dhe e këshillon për të shëtitur, atëherë në kësaj lloj rrethanash e lejohet të shëtisë për pa mbuluar fytyrën. Sipas disa fekihve, pra njohësit, sipas disa njohësve të jurisprudencës islame, nëse gruaja është shtatzën dhe nuk e gjen ndonjë ginekologe të mirë, se doktori e lajmëron se nëse lindja nuk bëhet nga një ginekolog i mirë, atëherë asaj i rrezikohet jeta. Pra në një situatë të tillë, nëse bëhet procesi i lindjes, pra në një situatë të tillë, nëse procesi i lindjes udhëhiqet nga një ginekolog mashkull, atëherë i lejohet. Thot Mesiu Premtullahit selam, madje nëse ajo grua nuk pranon, nëse ajo grua që është shtatzën nuk pranon të kryejë lindjen nga ginekolog, pra nga ginekolog mashkull, dhe si rrjedhoi vdes, atëherë do të konsiderohet mëkatare para Zotit, njësoj sikur kishte bërë vetvrasje. Ky detyrim mund të vi edhe nga puna. Për shembull, në ato familje që merren me bujqësi, i kanë të domosdoshme që edhe gratë të punojnë krah për krah në tokë njësoj si burrat. Pra, të gjitha këto situata janë përfshirë në parimin illa ma dhahara minha. Pra, ajo që shfaqet vetvetiu. Pra, Islami ka vendosur edhe lirin, por ka caktuar edhe kufit, dhe nuk ka dhënë liri të plot. Hijabi mund të paksohet, apo mund të zvoglohet, apo mund të lehtësohet, por njëkohësisht
ndalohet lënia e dispozitave islame pa pasur arsye në shëndosh. Islami nuk pajtohet me shthurjen apo imoralitetin moral në emër të lirisë. Duke treguar për selimin e Mesihut të premtuar selam në çështjet fetare, Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka treguar se të gjitha çështjet islame bazohen në të menduarit dhe të kuptuarit. Ato përmbahen filozofi të thella dhe derisa nuk kuptohen drejt, mundet që njeriu të mashtrohet dhe të dalë nga rruga, pra mund të devijohet. Njëherë Mesihu premtuar selam tha se nëse njeriu i përmbahet druajtjes, ai mund të martohet edhe 100 herë. Pra mund të bëhet 100 martesa. Kjo u botua edhe në njërin prej gazetave dhe u bë çështje diskutimi, sikur sipas Mesihut të premtuar selam nuk ka kufi për 4 martesa. Pra njeriu mund të martohet sa të dojë. Disa meshkuj u gëzuan pa mas se tashma nuk ka kufi për 4 martesa. Dhe një mashkull mund të mbajë për gra sa të dojë. Mirë, Nasir Nevab sahibi radhiyallahu anhu këtë çështje përsoli Mesihut të premtuar selam dhe e pyeti se çfarë ka dashur të thotë ai. Mesihu premtuar selam tha se kam dashur të them që nëse dikujt i vdes gruaja apo ajo ndahet nga burri për ndonjë arsye, atëherë mashkulli ka të drejtë të martohet sërish. Kështu nëse i duhet burrit, pra mashkullit, ai mund të martohet edhe 100 herë. Pra, në këtë mënyrë Mesihu premtuar selam ka hedhur poshtë dispozitën e disa feve të tjera. Pra, disa herë njerëz pa e kontrolluar mirë kontekstin, përqendrohen te fjalët dhe në bazë të tyre kërkojnë vendimin. Pra, disa fe kërkojnë që edhe pse vdes gruaja apo bëhet divorc, njeriu nuk ka të drejtë për të martuar sërish. Derisa është bërë martesa, ajo s'mund të bëhet përsëri. Pra, bëhet një herë martesa në jetë. Dhe veçanërisht në rastin e vdekjes së gruas, nuk lejohet që burri të martohet sërish. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu shpjegon që nëse kjo thënie e Mesihut të premtuar selam do të mbete pas qarim dhe pa shpjegim, atëherë pas një farë kohe do të mendohet se ashtu ka qenë besimi i Mesihut të premtuar selam që të lejohet që mashkulli të martohet pa kufi, vetëse të respektohet kushti i druajtjes, ndërsa meshkujt e sotëm që martohen për herë të dytë apo të tretë nuk respektojnë as kushtin e druajtjes. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu rëfen se Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu deri vonë besonte se mashkulli mund të martohet njëkohësisht me më shumë se 4 gra. Atëherë xhamati ishte i vogël dhe të gjitha takoheshin me njëri tjetrin dhe këto çështje nxisin debate dhe polemika të stërgjata. Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu tha se sheriati nuk provon kufizimin e 4 grave dhe në mbështetjen e kësaj teze ai shtroi edhe hadithin e Abu Dawudit, ku përmende se Imam Hasani kishte bërë 18 apo 19 martesa. Po aty dikush u shpreh se kjo nuk është besimi i Mesihut të premtuar selam. Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu mendoi se ndoshta kjo çështje nuk është paraqitur për ati, ashtu siç duhet, dhe e porositi dikë që të merrte me vete hadithin e Abu Dawudit rreth Imam Hasanit dhe t'ia tregonte Mesihut të premtuar selam. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, i cili ishte shumë i vogël në moshë, ai rëfen se kur shkonte ky person bashkë me librin të Mesihut premtuar selam, ishte shumë i gëzuar, pra ai ngazullohej nga fytyra, por kur e kishte parë duke kthyer, ai kishte ulur kokën dhe i kishin ikur të gjitha emocionet. Thot Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, i pyeta se çfarë ka ndodhur. Ai më tha se Mesihu premtuar selam ka thënë, i kishte thënë për të pyetur Molvi sahibin, për të pyetur Kalifin e parë radhiyallahu anhu, që ku është shkruar se këto bashorte e ka pasur në të njëjtën kohë. Pra ku është përmendur që ai ka ato 18-19 martesa ai ka pasur në të njëjtën kohë. Kështu që kjo mesele pushoi së qeni.
duke arritur përfundimin se më shumë se 4 gra nuk mund të mbahen kurse në të njëjtën kohë. Madje edhe në ato raste duhet respektuar kushte, dhe kushti më i rëndësishëm është druajtja. Pra takwaja. Hazrat Kalifi Dut radhiyallahu anhu lidhur me bindjen ndaj thirrjes së imamit thot: zëri i njerëzve nuk ka asnjë peshë përballë zërit të imamit. Jeni të detyruar që sa herë që veshët tuaj dëgjojnë zërin e të dërguarit të Allahut, duhet t'i përgjigjeni dhe sa kaq të zbatoni atë me gjithë tërsollëm. Nëse është duke u falur, njeriu i duhet të ndërpres namazin dhe t'i përgjigjet thirrjes së profetit. Kemi edhe shembuj të tillë. Hazrat Kalifi i parë radhiyallahu anhu kishte vepruar kështu. Kur një herë Mesih premtues selam e kishte thirrur dhe ai e ndërpreu namazin dhe me njëherë ju paraqit atij. Ndoshta edhe Mir Mahdi Hussein sahibi dhe Mia Abdullah Sanori sahibi gjithashtu kishin vepruar në të njëjtën mënyrë. Kur disa persona pyetën Mesihun e premtues selam lidhur me këtë çështje, që është e lejuar të ndërpritet namazi kur thirret profeti, ai u përgjigj me këtë ajet kuranor: La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasalluna minkum livadha. فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم. Do me thënë, mos e konsideroni thirrjen e të dërguarit në mesin tuaj si thirrje të rëndontë që ju i ja bëni njëri tjetrit. Allahu me siguri i di ata që largohen prej jush tinëzisht. Le të druajnë ata që e kundërshtojnë urdhrin e tij, që të mos i arrijë ndonjë sprov ose që të mos i godas ata dënimi i dhemshëm. Ndërsa në një ajet tjetër Allah thot: Ja ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idha da'akum lima yuhyikum. Do me thënë, o ju që besuat, përgjigjuni Allahut dhe të dërguarit të tij kur t'ju thërrasin me qëllim që t'ju ringjallin juve. Përgjigjja e menjëhershme ndaj thirrjes së profetit është një çështje e rëndësishme, madje ajo radhitet ndër shenjat e rëndësishme të besimit. Prandaj të mëdhenjt tan kishin të drejtë kur vepruan në këtë mënyrë. As namazi as ndonjë vepër tjetër e mirë nuk janë qëllime, por qëllimi kryesor është ngritja tek Allahu dhe nënshtrimi ndaj tij. Shembullin e kësaj bindje e gjejmë tek sahabët e Mesihut e premtues selam dhe tek shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ai thot: besimtari nuk ka nevojë për të tërhequr vëmendje, por atij i mjafton vetëm një shenjë dhe pastaj i vepron me aq ngazëllim saqë disa persona e dyshojnë për marrëzi. Kjo është arsyeja se të gjithë njerëz të përkryer u janë ngjitur epitete si të marr. Pra janë konsideruar si njerëz me probleme mendore. Ai duke rrëfyer për mësuesin e tij, pra Kalifi Dut radhiyallahu anhu, duke rrëfyer për mësuesin e tij Molvi Yar Muhammad Khan sahibi, i cili ishte edhe mësuesi i tij dhe i cili ishte gjithashtu vuante nga disa rregullime mendore, thotë se ky problem ishte i tillë që ai Mesihun e premtues selam e kujtonte të dashurinë e tij, ndërsa veten e merrte si i dashuruari i tij. Aq më tepër për shkak të kësaj dashurie të flakt, ai mendonte se Mesihu premtues selam e kishte thirrur atë. Mesihu premtues selam kishte zakon që gjatë bisedës kur emocionohej, ai i binte kofshës së tij me dorë, sikur e thëriste dikë, sikur i bënte shenje dikujt. Njëherë Mesihu premtues selam po kovendonte me ngazëllim të madh rreth një çështje, ndërkohë Molvi Yar Muhammad sahibi, i cili ishte ulur para tij, u ngrit me njëherë nga vendi dhe u ul pranë tij. Kur dikush e pyeti arsyen se pse ishte vendosur atje, pse ishte ngritur nga vendi i tij dhe ishte vendosur pranë Mesihut e premtues selam,
ai u përgjigj se Mesih premtuar selam vetë kishte porositur të afrohej dhe vetë kishte thirrur. Pra ishte një lloj marrëzie, por në një dimension pozitiv, sepse nuk e nxiti atë drejt diçkaje të keqe, por e shpuri ka dashuri. Njeriu i dashuruar marrëzisht, edhe një gjest të rëndomt e kujton urdhër për veten. Ai popull që mëton se e do fort Allahun, përse nuk kupton porosinë e drejtë që është lëshuar vetëm për të? A besnikëria e antarëve të xhamatit ndaj kësaj feje është më e dobët se ajo e Molvi Yar Muhammad Sahibit, i cili kur pa se Mesih premtuar selam e kishte rënë lehtë kofshës së tij, ai e kuptoi se është urdhër për të. Këtu Allah lartësuar ka dhënë urdhra të qartë dhe Mesih premtuar selam i tij ka dhënë porosit përkatëse, por ju akoma nuk interesojeni për to. Ne do të reflektojmë gjendjen tonë se në çmas perceptojmë urdhrat e Zotit dhe në çmas i zbatojmë ato. Hazrat Kalifi Dutar Dilano ka thënë, duhet të bëjmë çdo gjë duke synuar pëlqimin e Allahut dhe duke u nënshtruar porosive të tij. Molvi Ghulam Ali Sahibi ishte prej selefëve ekstremist dhe në atë kohë si pas xhallarëve Vehabi, pra selefi, në Indi mund të falen namazi i xumas, ndërsa sipas Hanefive, xumaja nuk lejohet të falen në Indi sepse argumentonin se xumaja obligohet vetëm nëse prijesi është musliman dhe imami të jetë kadiu musliman, ndërsa ajo të fale në qytet. Meqë pas pushtimit britanik nuk mbeti asnjë prijes musliman apo kadi, prandaj e konsideronin të palejueshme faljen e xumas. Megjithatë, në Kur'an thuhet qartësisht se nëse ju bëhet thirrje për xuma, ndërpritni të gjitha punët tuaja dhe shpejtoni drejt xhamis për faljen e xumas. Prandaj ata nuk kishin të bindur plotësisht për çështjen e tyre. Në një anë donin të falin xuman, por friksoheshin të mos merrnin ndonjë fetve nga hoxhallarët Hanefi. Për t'ia gjetur zgjidhje këtij ngërçi dhe këtij problemi, edhe Molvi Ghulam Ali Sahibi fillimisht falte xuman në fshat e pastaj kryente namazin e drekës, duke menduar se nëse lejohet xumaja ai shpëton dhe nëse lejohet vetëm dreka, prapë ai shpëton sepse kishte kryer edhe namazin e drekës. Prandaj ato rekate që falte si namazi i drekës, ai e quante si mas paraprake. Dhe kujtonte se nëse Zoti nuk pranoi namazin e xumas, ai do t'i paraqiste namazin e drekës, e nëse refuzoi namazin e drekës, do t'i tregonte xuman. Nëse dikush nuk falte këto rekate, kinse namazin e drekës, ai menjëherë etiketohet si vehabi apo selefi. Mesih premtuar selam e pyeti Molvi Ghulam Ali Sahibin se jeni selefi. Pra Mesih premtuar selam tregon se një herë ai shkoi në Gurdaspur bashkë me Molvi Ghulam Ali Sahibin dhe rrugës i zuri koha e xumas dhe ata shkuan në një xhami për të falur. Vehabit i japin shumë rëndësi ndjekjes së sunetit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i konsiderojnë të detyrueshme për të arritur shpëtimin. Kur kriju namazin e xumas, ai fali edhe 4 rekate të drekës. Mesih premtuar selam e pyeti rreth tyre se për çfarë ishin ato, dhe ai u përgjigj se ato janë si mas paraprake. Mesih premtuar selam e pyeti se jeni selefi dhe duhet të jeni kundër kësaj dukurie, këtij veprimi. Atëherë, çfarë kuptimi ka masa paraprake? Ai u përgjigj se ato janë masa paraprake jo në kuptimin se ana pranohet xumaja apo dreka, por për t'u shmangur kundërshtimit të njerëzve. Pra,
ishte i kënaqur që kishte falur xhuman, ndërsa për t'i kënaqur të tjerët falte edhe namazin e drekës. Një herë dikush u drejtua Mesihut e Premtuar selam duke vërtetur se shumica e antarëve nuk mbanin mjekër. Mesihu Premtuar selam u përgjigj se çështja kryesore është dashuria ndaj Allahut. Kur do të arrijnë dashurinë e Allahut, ata vetvëtiu do të ndjekin gjurmën tonë dhe modelin tim. Allahu në mundsoft të kuptojmë ashtu siç duhet porositë e Mesihut e Premtuar selam dhe na dhuroft dashurinë e vërtetë ndaj tij dhe na bëft çdo vepër në përputhje me porositë e tij. Amin. Pas namazeve do të udhëheq edhe namazin në mungesë. Kjo gjenaze i përket Abdul Nur Gjabi sahibit nga Siria. Ai ishte lindur në vitin 1989 dhe ishte arrestuar nga ushtria e regjimit. Nuk kemi arritur të marrim të dhënat e plota. Vetëm para disa muajsh kishte përfunduar bachelor në një universitet për menaxhim biznesi dhe ishte arrestuar nga ushtria e regjimit më 31 dhjetor të vitit 2013. Arsyeja e arrestimit ishte që dikush e kishte kërkuar celularin për të bërë një thirrje, edhe me atë telefon ai kishte kontaktuar me rebelët. Kjo bëhet fjalë për atë kohë kur sa ishin nisur trazire në Siri, dhe atëherë nuk ishte diçka, nuk përbënte ndonjë problem nëse dikush i jepte hua ose i jepte telefon për të përdorur. Megjithatë, ky person kishte kontaktuar me rebelet edhe kishte biseduar edhe për çështje financiare dhe agjencitë e sigurisë të regjimit kishin përgjuar të këtë telefone dhe ata e kishin arrestuar, dhe pas hetimit u vërtetua që ajo thirrje ishte bërë nga celulari i tij dhe në këtë mënyrë ai sikur kishte lidhje me rebelet, edhe në këtë akuzë ai u arrestua dhe pastaj ai u torturua dhe u martirizua. Sipas raportit mjekësor, ai kishte pasur një goditje të rëndë në kokë dhe në ditën e tretë pas arrestimit, edhe ajo ishte shkak i vdekjes së tij. Sigurisht edhe këta të regjimit kanë torturuar rënd, njësoj si rebelet, edhe ata përdorin metoda të rënda që njerëzore, barbare për t'i torturuar. Familja e tij është njoftuar më 22 shkurt të vitit 2014 për vdekjen e tij. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hazrat Khalifi i 4 i kishte dhënë këtë emër Abdul Nur, edhe ai ishte shumë besnik, shumë i aftë, shumë i zgjuar dhe gjithmonë është dashur të jetë ahmedian i vërtet, edhe i thoshte dhe motrës që duhet të mësoj të duroj dhe të përmbajmë nga qortimet e të tjerëve. Allahu i lartësoft shkallët shpirtërore të ndjerit dhe u dhuroft sabër dhe durim të dashurit të tij, të afërmve të tij. Duhet të luteni edhe për gjendjen e Sirisë. Në qoftë se është ngritur një grup i rebel nga zullumet e regjimit, të dy kanë kaluar kufit, pra qoftë regjimi, qoftë grupi rebel, qofshin rebelet, kanë kaluar kufit e mizorisë njerëzore. Dhe grupi i tretë, Daesh, i cili po krijon ka bërë veprime që njerëzore, mizori, barbare në emër të Islamit, dhe pra askush ata njerëz të drejtë dhe të panshëm nuk janë të mbrojtur as nga regjimi, as nga rebelet dhe as nga grupi që është krijuar në emër të Islamit. Allahu i ruajt
dhe Allah më qiroft këtë vend dhe i shpëtoft këtë vend dhe këtë shtet nga zullumçarët. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.